Shpeshherë ndërhyrjet e bëra në parqet e pakta dhe ambientet sportive që ka në Gjirokastër dëmtohen nga njerëz të papërgjegjshëm, të cilët nuk mjaftohen me shkatrimin e stolave apo edhe dëmtimin e ambienteve sportive në parku natyror të Virojit, por prej grabitjeve kanë rënë edhe kabujt elektrik. Vetë qytetarët e Gjirokastrës apelojnë për mirëmbajtjen e këtyre terreneve, të cilët ju shërbejnë të gjithëve. Varet në ndërjeget çdo njeriut. Është mirë që të mirëmbahen. Që se shumë mirë, çdo gjë duhet mirëmbajt. Duhet mirëmbajt se kjo është për demirin tonë. Kjo në shërbën neve në ratë të parë, sepse pa atë neve nuk mund të jetojmë, nuk mund të marim frimen. Po ka njerëz që bëjnë veprimet e kundërligjshme, por s'ka kush që kontrolloj. Shumë mi nevojshme së ndërgjegjësimi, po ja që nuk arrijet. Vajtë 30 vjetë që s'po bëhet atë. Mendoni se qytetarët duhet jenë më të kujdesshëm për mos dëmtimin? Patjetër. Po i kanë të tyre, i kanë vetët. Po u dëmtuar me lekët e tyre i bin, prap taksat. Nuk e kuptojnë që janë lekët e tyre. Një apel që mund të kishit për gjithë qytetarët? Po bëthiri mos t'i prekin se ja këtu vinë tërë kalojnë kohën. Është gjëja më e mirë. Pasuria e madhe për Gjirokastrën që ka këtë virua. Po, së fundi për shembull ishin vjedhur kabujt e ndriçimit elektrik tani ditët e fundit. Po ata janë më skandaloz, ata janë kriminela, mund të thuash fare. Hajdutët nuk janë, nuk i do asnjëri. Ne vetë i dëmtojmë, vetë i të shpërblej pas e se na taksat tona bëhen prapë. Njerëzit e kuptojnë. Se ne vetë vim me fëmi, me pleq, me të gjithë, vim, pushojmë. Duhet kjo në gjegje, po. Të ruajmë ambjendet, të mbajmë pastër, stolat, parqet, pemët, janë jeta jonë. Duhet të jenë të ndërgjegjshëm njerëzit. As pemët mos të dëmtojnë, as stolat, sa më shumë pastër të mbajnë vëndin, ambienti sportiv atje që vënë fëmijët luajnë fëmijët atje, kalojnë një orë të këndshme, jemi të ndërgjegjshëm të tërë. Përderisa ky është një park ku e vizitojnë të gjithë qytetarët, ne duhet të kemi më kujdes për ambientin që ne na rrethon, sepse duke i bërë dëm natyrës, ne i bëjmë dëm vetes, duke dëmtuar dhe shëndetin ton dhe ambientin që na rrethon, sepse ne argëtohemi këtu dhe duhet të ndërgjegjësohemi për këtë gjë. Sidomos ambiente sportive ku shërbejnë për shumë fëmijë dhe jo vetëm dhe për të rritur dhe qytetarët që i vizitojnë dhe kalojnë kohën e lirë. Në kronika tona kemi transmetuar edhe dëmtimet e pemëve në Gjirokastër, të cilat shpeshherë janë prerë nga persona të papërgjegjshëm.